Mirë po, persona non grata statusi nuk e hoqën dhe thanë që pasi t'i kaloj mandati i Ministrit të Punëve të Jashtme, ai do ta ketë të ndaluar që të hyjë në Kinë. Pra, e shiqojmë që Kina është një pozicion shumë më të fuqishëm se SHBA-ja, pikërisht pas humbjes së luftës në Iranit, dhe nga një anë edhe Kinës i konvenon kjo luftë që të vazhdoj në Iran, i konvenon që lufta në Rusi të vazhdoj kundër NATO-s në Ukrainë, për shkak se dobësohet SHBA-ja, dobësohet Rusia, dobësohet Evropa, e cila e furnizon Ukrainën me armatime dhe me para, dhe ka mbetur në një krizë energjetike Evropa, dhe dal nga dal Kina bëhet në krye të sistemit ndërkombëtar, pa derdhur gjak, pa bërë luftëra, vetëm nëpërmjet diplomacisë dhe durimit që është duke e mbajtur. Tani Trumpi kërkoi nga Kina që të ndikoj në Iran, që ta lirojnë ngushticën e Hormuzit iranasit. Mirë po, sa që kuptuam nga ky takim, Kina tha: "Nuk është kjo puna jonë, ju e filluat këtë luftë dhe duhet t'ja gjeni zgjidhjen." Veç asaj, u lavdrua Trump se kinezët i kanë premtuar se nuk do të shesin armatime Iranit, po nuk është se Irani është i mvarur nga armatimet e Kinës. Irani e ka industrinë e vete të armatimit, i prodhon armët vetë, si dhe raketat kundër ajrore i prodhon po ashtu vetë. Tani Irani çka mbaret nga Kina, mbaret për shkak të inteligjencës, ka disa satelit të cilët e zavendësojnë sistemin GPS dhe Kina ka po ashtu, mirë po kinezët nuk hoqën dorë edhe prej asaj dhe fjala i kam premtuar Trumpit që nuk do t'i shesin armatime, po nuk mund ta dim që fshehurazi mund t'i shesin nëpërmjet shteteve të treta. Pra, për shembull, Kina i shet Taxhikistanit, Taxhikistani mandej ja shet Iranit armatimet. Kjo mund të jetë shembulli, për shembull, Serbia i shet armatime Ukrainës dhe ata thuajnë: "Jo, ne nuk u shesim armatime Ukrainës, po ne i shesim Slovakisë", përderisa Slovakia prej kufirit i dërgon në Ukrainë. Pra, ka shumë zgjidhje si të manevrohen ato sanksione dhe këtë e kuptojmë më së miri që pasi u kthye Trumpi nga kjo vizit, më njëherë filloi që ta kërcënoj Iranin përsëri, se do t'u sulmojnë përsëri dhe çdo ditë thot: "Do t'u sulmojmë nesër, do t'u sulmojmë sot", po asesi që të ndodh kjo. Kjo nuk ndodh për shkak se edhe nëse e sulmon përsëri, nuk pritet që të arrihet ndonjë sukses tjetër. Mund të dëshmojmë tani që edhe blokadat të cilët ja bëri Iranit nuk funksionon, për shkak se ata pretendonin që mbas 2 jave apo mbas një muaj Irani do të falimentoj. Mirë po, shiqojmë që Irani ende është duke u zhvilluar më shumë ekonomikisht, është duke shitur naftë shumë më shumë. Dhe në çdo aspekt, SHBA-ja ka mbetur në një pozitë të palakmueshme me çështjen e Iranit. Dhe tani do të ndigjoj direktivat e Izraelit, si do të vendos Izraeli. Nëse vendos Izraeli që të sulmohet përsëri Irani, ai do ta kryj këtë veprim, mirë po kuptohet që rezultatet nuk do të jenë më të mëdha se sa që i pam në ata 40 ditët e luftimeve të ashpra që kaluan. Zoti Hoti, ndërkaq, presidenti amerikan ka njoftuar ditën e djeshme, pra përmes një postimi, se ka shtyrë një sulm ndaj Iranit, i cili ishte planifikuar të niste dje apo sot, dhe ndërkaq ka shkruar se liderët e Katarit, Arabisë Saudite dhe Emirateve Arabe i kishin kërkuar që ta shtynte sulmin, pasi sipas tyre po zhvilloheshin negociata të cilat mund të sillnin edhe marrëveshje mes vendeve. Pse Katari, Arabia Saudite dhe Emiratet, zoti Dauti, ndërhyn për të ndalur një përplasje ushtarake dhe nga ana tjetër, a janë duke u përpjekur aleatët arab pra të shmangin një luftë që ndoshta mund të destabilizojë të gjithë rajonin? Po tani, sa janë të sakta këta informata, ne nuk mund të jemi të sigurt. Ka gjasa që Trumpi as që i ka pyetur shtetet arabe dhe të gjithë veprimet i merr fshehurazi. Dhe nuk është e sigurt që në të vërtetë shtetet arabe kanë kërkuar që mos të sulmojë, për shkak se nëse Trumpi vendos të të sulmojë, ai nuk do të informojë askënd përveç Izraelit. Mirëpo mund të konkludojmë edhe nga vizita e fundit në Kinë që Trumpi lëshoi pe edhe për çështjen e Tajvanit, përderisa Biden thoshte që nëse Kina e sulmon Tajvanin ne do të hyjmë në luftë me Kinën, Trumpi tha që jo, nuk planifikojmë që të hyjmë në luftë me Kinën për çështjen e Tajvanit dhe kjo për arsye se shumica e armatimeve apo municionit iu harxhua në luftën në Iran dhe nëse e vazhdon këtë luftë në Iran, Trumpi nuk do të ketë mundësi që ta mbrojë Tajvanin apo të luftojë kundër Kinës. Tani thuhet që disa shtete nuk i kanë lejuar SHBA-së që ta shfrytëzojë hapësirën e tyre ajrore, posaçërisht Arabia Saudite, dhe nëse ata e bllokojnë, Arabia Saudite, Emiratet, Katari, Bahreini, Kuvajti, Iraku, atëherë nuk ka mundësi SHBA-ja ta sulmojë Iranin, për shkak se në pjesën tjetër të kufirit Irani kufizohet me Afganistanin, Taxhikistanin, Pakistanin dhe atje nuk kanë mundësi që aeroplanët izraelitë apo të SHBA-së të kalojnë për shkak se është zonë e ndaluar fluturimi për aeroplanët amerikanë. Atëherë e vetmja mundësi e SHBA-së është që të sulmojë prej aeroplanmbajtësve, anije aeroplanmbajtësve dhe rezultati do të jetë shumë më i dobët sesa në luftën 40 ditore. Mirëpo, është çështje e thellë për t'u diskutuar se në të vërtetë a kanë kërkuar ata shtete që mos sulmohet Irani. Unë kësaj nuk i besoj, sidomos Emiratet janë në një vijë me politikën e jashtme të Izraelit. Çka të thotë Izraeli, ata veprojnë, edhe pse janë duke bërë vetëvrasje të ekonomisë së tyre, të turizmit të tyre, pra askush më nuk shkon turist në Dubai dhe Abu Dhabi, si pasojë e kësaj lufte. Po ka edhe diçka që nuk mund të kërkojmë logjikë apo racionalitet në këtë luftë. Edhe fillimi i kësaj lufte ishte jo racionale dhe gjithë veprimet e tjera që do t'i merr Izraeli dhe SHBA-ja do të jenë jo racionale, pra nuk duhet të besojmë që jo se s'ka mundësi që të arrijë sukses SHBA-ja dhe nuk do ta sulmojë Iranin. Pra racionalitet nuk ka mbetur në këtë luftë. Mirëpo Irani është i pregaditur edhe për bisedime, edhe për luftë, sidomos për luftë është i pregaditur për shkak se ka fituar vetëbesim. E dimë fuqinë ushtarake të SHBA-së. Bazat ushtarake amerikane në Lindjen e Mesme thuajse të gjithë janë shkatërruar dhe kush e di çfarë sulmi tani të marrë do të jetë më i dobët sesa ai në luftën 40 ditore. Ka marrë përvojë të gjatë gjatë këtyre 40 dite luftë dhe tani gjatë kësaj pauze një mujore është pregaditur shumë më shumë Irani dhe besoj që.